Numrat të në rritje të infektuarve me virusin corona dhe masat e reja restriktive kanë bërë qytetarët që të tregojnë më tepër kujdes për shëndetin. Covid testet e shpejta që gjenden në përbarnatore po shiten me të madhe. Në këtë form, qytetarët kanë mundësi që për pak para të testohen kur të duan dhe të kontrollojnë nëse janë pozitiv me virusin corona. Këtë e konfirmon edhe Gjiana Saliu në njërën nga banatorët e qytetit që ne sot vizituam. Çmimi për një test tot ajo është deri më 450 denar dhe procedura e bërjes së testit është shumë e lehtë për ta realizuar. Po, ne kishim një sasi që u harxhu shumë shpejt, ta shufrnizume dhe me një pjesë tjetër, po, ka teste për momentalisht kemi. A ka interesim nga në qytetarëve për të marrë? Interesimi është shumë i madh. Sa teste për shembull mund shiten brenda ditës? Po brenda ditës mund them mbi 60 mund shiten. Udhëzimet janë brenda në teste, janë shumë të leta, shumë praktike. Udhëzimet janë komplet brenda në test. Sa është çmimi një testi? Po varësisht, variojnë. Do me thonë, para prakisht kur kena marrë kanë qenë 400 denar, tash janë ka është rrit pak çmimi, ke 450-430 denar, ndryshojnë çmimet, variojnë, varësisht si i marrin prej magazinave. Testet e shpejta tashmë një kohë të gjatë përdoren në vendet europiane dhe së fundmi edhe në vendin ton, me qëllim që të bëhet screening masiv për ta parandaluar përhapjen e virusit. Por pas kësaj, mbetet në ndërgjegjen e çdo njërit në veçanti që e bën këtë test, që të sillet varësisht nga rezultati. Krahas kësaj, në banatorët e qytetit në Gosivar, kërkesa është e madhe dhe për vitamina të ndryshme, që kanë për qëllim ta forcojnë imunitetin, por edhe për antibiotik të ndryshëm, si që janë Sumamed, i cili kryeson në listën e kërkesave edhe në këtë val. Po më së tepërmi edhe bana që paraprakisht edhe kur ishte fluksi i madh i parë i Covidit, do më thonë ishin kryesisht vitaminat, pasi që antibiotikët, siç dim prej shtetit nuk mund t'i japim pa recetë. Normal që edhe ato që shkojnë kontrollojnë ke mjekët kanë edhe antibiotik. Çfarë antibiotikë shkërkojnë më së shumti? Po normal që ato që kanë qenë paraprakisht edhe këto vazhdojnë e njëjta terapitjet me Sumamedi, kryeson listën domethënë Sumamedi, por tash kemi edhe me Pancef, Moxiral kanë gjithashtu të ketë dalje shumë, edhe antibiotik që kryesisht Ospen, varësisht prej mjekut. Paralelisht me rritjen e numrit të infektuarve, që në regionin e Gostivarit ka shkuar në mbi 1300 raste aktive, është rritur edhe interesimi për vaksinim. Nga drejtoria e shtëpisë së shëndetit në Gostivar theksojnë se për çdo ditë aty kryhen mbi 500 vaksinime. Ditë më parë, në kuadër të këtij territori, u hapën edhe dy pika të tjera vaksinimi, një në Vrapçish dhe një në Çegran. Edhe atje për çdo ditë vaksinohen nga 240 qytetar. Drejtoria e shtëpisë së shëndetit njofton se në qoftë se do të shfaqet nevoja, do të hapen edhe pika të tjera vaksinimi, por kjo do të varet nga interesimi i qytetarëve, i cili për momentin është mjaft i madh.